Normalisht që është një rikthim për mu tashi si trajner të ekipi Vllaznisë. Knaqësia normalisht që është shumë e madhe. Do të mundojmë që bashkë me profesorin bëjmë punën më të mirë të mundshme, gjithashtu edhe me stafin e ekipit të parë. Borçi, mosha ju e re, në fakt do të ishit në fushën e lojës aktualisht për fal dëmtimit që keni psuar, kaluat në pozicion e trajnerit. Një shans i artë për të bashkëpunuar me një trajner me përvojë edhe për ju. Po normalisht tash çdo gjë lidhet me fatin, por unë e shoh gojë gjys plot, kështu që është një mundësi e mirë për mua me nis karrierën herët, siç e tha edhe ti, eksperjenca me profesorin, besoj që ka më vlefshëm. Si duken bashkëpunimet e para me trajnerin e parë? Normalisht janë të mira. Edhe do vazhdojnë me kanë të mira. Faleminderit. Faleminderit.